ku raportuasi e vdekur ja si qëndron e vërteta për Xhulia Bibaj. Mëngjesin e sotëm është raportuar nga policia e shtetit Senaksin rrugor Tiranë-Elbasan, një familje ka gjetur vdekjen nga një aksident automobilistik. Por me sa duket nga një tjetër informacion, i ardhur bëhet me dije se njëra nga vajzat e familjes Bibaj, Xhulia Bibaj, ka pësuar vdekje klinike, duke bërë kështu që të jetë në gjendje kritike për jetën, por jo e vdekur. Ndërkohë drejtuesi i mjetit i identifikuar si Arlin Taliaj, 32 vjeç nga Puka, është gjithashtu në gjendje të rëndë. Mësohet se Xhulia Biba dhe Arlin Taliaj janë të fejuar, ndërkaq të vdekur kanë mbetur Bardhok Bibaj, 62 vjeç, Valentina Bibaj, 54 vjeçe dhe Florida Bibaj e bija e çiftit, 22 vjeçe.